Këtë të mërkur, ekskluzive në RTK Prime, intervist me generalin Rahim Ademi. Cila ishte karriera e ti ushtarake? Pse dhe ku burgos Rahim Ademi? Akuzue se po merna, se kam qenë antar i grupit ilegal prej 72 dhe 86. Si u përball në frontet e luftes me kriminalin Ratko Mladić? Së mu e ma diqin dhe kena qitë një 30 km ljarë urës e Shqibinikut. Pse u akuzua nga Haga, General Ademi? Generali nuk ik, generali shkon atje i përgjigjit, gjygjit. Kallë depon të këtë lanë dhe time e ka këthy Kroacis. Boni jo që adoni, aja e ka lo durët. Pse nuk erdhin në Kosovë për të luftuar dhe çfarë u bisedua në një takim për çështjen e luftës? Edhe unë ju tregova. Çfarë tash unë nuk jam interesuar me kon komandant. Unë jam interesuar për punë. Unë po ja bëj planifikimin e shlirimit të Kosovës dhe planifikimin e gjitha operacioneve. Kto është shumë çështje të tjera, ekskluzivisht në RTK Prime. Të mërkurën, rëfimi i General Rahim Ademit.